është krijuar në vitin 1998 me një kolegj britanik, quhet Formula Business School International. Është e parë që ne trajnimeve në biznes. Ideja që ne bëjmë trajnime dhe kualifikime të kompanive ndërkombëtare, në Shqipëri. Njëkohësisht ka dhe një eksperiencë 15 vjeçare që qenë student, ajo që më intereson ju, për biznes nuk më intereson. Ka një eksperiencë 15 vjeçare që në drejtim të këshillimit dhe konsulencës që japin studentët për studime parauniversitare, universitare dhe mbas universitare. Pa një tjetër. Janë disa akreditime që shikoni, akreditimi ka nga Ministria e Arsimit, ka Ministria e Punës Sociale, akredituar ISO, është një certifikat qështësisë ndërkombëtare gjermane. Njëkohësisht, ajo që është më rëndësishme është që EPDA është një organizatë që është certifikuar nga shumë institucione ndërkombëtare. Që do thotë, ajo e jep connection, në lidhje, që ju të keni të leve me avartë. Lidheni me London School Business Finance, ose me kolegje në gjithë botën dhe universitetet në gjithë botën. Edhe shpejt të rikno paviljetët janë me radhë, gjitha janë në organizatë ndërkombëtare dhe vazhdo të faqja tjetër, është okej. Tash çfarë mundson efektivisht, çfarë ne ju mundsojmë juve, në mos flasim me fjalë të mëdha, por shkakim praktikisht çfarë ne kemi mundësi të bëjmë për ju. E para ne ju japim këshillime dhe rekomandime se çfarë mund bëni ju në bazë të profilit dhe çfarë keni mbaruar ju konkretisht në studimet. Këto ka një gamë shumë të madhe, domethënë moshat që janë të ndryshme, janë pak në gimnaze, si duhet të kalojnë në dhapa, dhe në kanale sot, do të thotë gjë. Ne ofrojmë mundësi studimit për parauniversitare, universitare dhe pasuniversitare, deri në doktoraturë. I vetmi kusht është që ju do të mbroni anglishtën. Mbroni ato ajetën a jetën. Sa në mbaroj ajetën në anglishtën? Edhe një qëta? Andaj pas ka nevojë tek ne për mbaroj anglishtën dhe në qëmëra tjera. Njëkohësisht ne ofrojmë këto programe ofrojnë gjithë botën, jo vetëm në anglisht. Pra, ofra një pasësht kurset të gjermane, francese, italiane, tjera. Këto që janë të rëndësishme, do e ka jetë, duke pasur ekspertizë britanike, në kemi ekspertizë, pra në që të stanë, dhe ju ofrojmë mundësi të shkëlqyra trajnime dhe kualifikimit. Po kështu është internship. Qa është internshipi? Internshipi e në tami dhe, po me është pegojën shumë tjeshtë, do dhe baron në universitet,
tani ndërmjetësimin ne ju sistemojnë në punë pasi marroni dhe merrin diplomë. Është një mundësi e shkëlqyer dhe vërtet ajo dini shumë gjëra, po praktikisht për gjërat që mësuar do të vini në praktikë. Paqja tjetër është. Se Peter, për këtë do të zgjidhë e ebla, do të thotë të në tjera. Atëherë ne bëjmë perspektive, konkretisht shumë shkurt dhe shumë tjetër. E para, një kvalitet i lartë të edukimit. Gjithë stafi është një nivel i trajnuar, i kualifikuar dhe me një ekspertizë britanike. Certifikatet që lëshojmë ne, për shembull, janë certifikate që monitorohen nga kolegjin në britanike dhe shkëlqyrohen nga studentët. Gjë që rëndësishme. Nuk ta e pa. Kuptohet që teknologjia është nga më të mirat, programet janë më të mirat, janë disa partnerë që shikon aty, janë King's College, Essex, London School, e tjerë më radhë. Njëkohësisht pranë nesh është një laborator me laptop që jetë dispozion studentëve. Kurse speciale për punë e përditshme, nuk është për ju. Është për ata që janë në karrierë, domethënë që janë në kanalin e punës dhe kanë mundësi kualifikimi dhe trajnimi pranë nesh. Paqja tjetër. Është ajo që është rëndësishme studime jashtë vendit. Janë disa kritere kualifikimi, kjo GSE-ja është për moshat 14 deri në 16 vjeç, prapë nuk është për ju, i bjen shpejt, është A-level, është diplomë e artë që është deri në 2 vjet, është kjo IB-ja, njëkohësisht kjo është kompetision deri në Harvard, kemi student. Njëkohësisht kemi dhe ajo që programe që është më popullori, më i liri që edhe Gjorgja do t'ja bëj surprizë sot, do të thakë një shkrimje shumë interesante për këtë, është Foundation program, që e ka direkt shkolla e Gjorgjës. Programet para universitare o përsërita do të përsëris, universitare, mas universitare, master, dhe program për doktoratur, nuk ka për doktoratur. Paqen tjetër. Kush janë partnerët tanë në Bosnë? Janë shumë. Por që dhe klasë për ata du vini shumë shpejt, do t'i bezdis. Janë shumë, janë 120 në Britanit Madhe. Janë në shtetet e bashkuara janë 120. Gjermani prap janë shumë vit 30. Është nuk është agronimi të të. Në Holland janë 10, Francë 10, Kanada nuk janë 10, janë të më shumë, Zvicër njëkohësisht janë 10. Kaloj e tjetër. Njëkohësisht janë dhe vende tjera të listuar të qërkuar që mund t'jenë në Australinë dhe Latmere, Spajnë, Ungarinë, Poloninë, e tjera, pa me këto se keni me tjekju, keni këto vende të më listuar. Tjetër të të. Tashi çfarë si e procedojmë ne? Çfarë kompletojmë? Si veprojmë ne? E para, vjen studenti pas të familjes, ose individualisht, dhe ne ju japim, domethënë, mbasi ju bëni disa intervista, ju identifikojmë çfarë nevojash keni. Kush është prirja juaj, kush është backgroundi juaj, kush është niveli i edukimit tuaj, dhe në bazë tyre ne çudojmë. Po shkon në Angli, po shkon në Zvicër, ose po shkon në Zvicër, po shkon në Holland. Njëkohësisht kjo është përkukur dhe me buxhetin që ketë. Shumë gjëra duhet shkojnë në Holland, Hollandi shkon janë $50,000, kështu që do të shikojmë me që me kujdes të pjesë të buxhetit. Njëkohësisht informacione shumë të zgjeruar dhe ofertat që jepen juve mbas këtij identifikimi janë shumë të mëdha dhe shumë specifike. Njëkohësisht ne kemi pas shumë raste që para se t'ju të me një vendim, familja, bashkë me studentin shkon dhe viziton universitetin ose kolegjin. Është prapë shumë rëndësishme, por kjo është e çikë si punë buxhetit. Jo të gjithë e praktikojnë tek ne. Faqe tjetër bime. Faza e dytë është procedura regjistrimi. Marroi certifikimi dhe marroi e pa kolegjin ose universitetin studenti, atëherë me një fillojnë nga procedurat e dokumenta, e bën aplikimet. Që është një procedurë shumë rëndësishme, do thosh një bëjmë ne. Po ka raste që e bërë negativ. Atëherë pasojat janë jo të paka. Janë të mëdha, sepse shkoni takoni parat e tjera më radhë. Pasi përfundojmë, ne ju japim asistencën për mënyrën se si merret procedurë elektronike, amerikane ka elektronike, kanadeze ka elektronike, angleze ka elektronike, dhe gjithçka është në online. Dhe këto janë vështirësi që ju mund t'i kaloni shumë lehtë këtu.
Po kështu, ne është zgjidhja më rëndësishme është pika e dytë, pika e parë është por ku të shkojmë, çfarë programi do ndjek? Do bëj master, do bëj bachelor e tjera. Por dhe akomodime shëndetësisht. Ne e sigurojmë atë. Gjithçka është garantuar, domethënë është në ose në konvikto, ose në hostel vitin, ose në supermarket do me tjera. Varë se si do ta menaxhoni vetë situatën si pas buxhetit që do keni. Baza tjetër është e monitorimit. Që do të thotë, ne jemi syrin e veshjuar. Ne informojmë familjen tuaj për çfarë ndodh me ju. Ose ne kemi kontakte direkt me ju dhe ju japim asistencë ose ndërhym në shkollë ose në universitet për të dhënë atë që është e rëndësishme. Ndihma për gjithçka që është rreth jush. Tash ju fola shumë teorikisht. Ju do të çka keni bërë. Tash do të aprovojmë çka keni bërë. Ja shumë studentë që kemi folja, por ne do japim një listë modeste të studentëve tanë. Rritja, siç është sipas grafikut, ka një rritje përkithësh nga 2012, një rritje progresive, pa një tjetër problem. Tash, konkretisht, po ju përmendim disa studentë tanë që kanë mbaruar shkollën teknike, kanë mbaruar anglisht, kanë mbaruar matematikë, fizikë e tjera dhe tash janë të punësuar. Pra ai për shembull ka qenë një student pak si problematik me familjen, por tash është me punë tënde. Ka mbaruar Queen Mary, ka mbaruar kolegjin e King's College dhe tash është i punësuar në një bankë britanike. Kjo është Jona Sopra, dhe kjo është në King's College, ka mbaruar në Essex dhe njëkohësisht tash është në Bankën Qendrore të Shqipërisë, me i punë shqiptare. Do si filloj karrierat në një student bank. Ky është Kristjani. Ky është një student ekselent. Ka mbaruar në Bournemouth të fillim kolegjin në Oxford Brooks dhe më në fund e qohen dhe në Amerikë për një master për aviacionin civil dhe tash është drejtor në aviacionin civil. Kristan Gjykaj është pedagog dhe ky ka një karrierë të shkëlqyer në edukimi. Ka mbaruar ku është Bidma Universiteti? City University. Si është? City University. Po. Dhe tash është pedagog në Universitetin Evropian. Tjetër student. Ta janë student në vazhdim. Ky është fisniku, është për arkitekt. Është student shumë i mirë nga Shkodra. Marinela është nga Figri dhe e kemi tek Ulsteri. Jurgenën e kemi doktoresh, sepse kishte pikë dobët për mjekësim dhe është nga Elbasani, vazë nga Elbasani. Tjetër student. Elda është vazë nga Vlora, nuk e kemi konkretisht ka mbaruar universitetin, ka mbaruar masterin, por nuk e di me eksaktësi ku është. Është në mungesë kontakte me të drejtën, është në pozicion shumë të mirë punë. Kam përshtypjen që do të jetë jashtë. E arta është kjo është në Universitet Bashir dhe mësuese dhe studentë shumë e mirë për ekonomikë. Klami i tërishtë financiere, punon këtu në Tiranë, por nuk e dim ku punon. Ky Orioni është në kemi çuar si vjet në Hollandë. Hollanda është interesante sepse ofron çmime rreth 5.000 euro në vit. Shumë simpatik ku kemi me buxhetin për krahasuar me universitetet e tjera. Ina është në Oslo. Ina Zegjen toko e kemi qurë në Zvicër, në Montreux, në Universitetin e Montreux, ka 2 javë që ka ikur. Ana Sali është në vazhdon në vitin e dytë, është për 8 studentë ekselente, është për biznes. Në St. Clair, një nga universitetet i kolegjet më të mira në Oxford, test të shkëlqyer, po shumë i shtrenjtë. Jo kush do shkon këtu, por kjo të krijon mundësi për të shkuar në Hollandë. Tash këto janë dy motra nga Korça. Kemi quar vjet, janë dy motra, janë studentë vërtet mira, u përgatitën për anglisht tek ne dhe janë nga universitetet Essex University në Londër, do më është rreth 20 minuta. Kësaj nuk e mërzita, po do ta mbaroj shpejt, nuk e mërzita. Kjo është një grup studentësh që i kemi dhirë në Oxford, studentët tanë, i gjithë janë
Евнаш. И така и ние красивее, подбесува святошество. Таши кто чхаренца. Чтоб шкурпята. Тоа е компаниите интернационале ќе кам претрајиме така. Дед банка, дед като на банка контроле, що компании кам претрајиме да користиме така. Тоа е практични истории различни претрајимаш. Таши опаем вид Which for the kid Kenny, the one they gave Castle to up for a year, but Castle of Georgia. That was like the damage no lay no lay practice. You find there any problem that success. Okay? Oh. Sevgili Sasude, Remi bir different touchpoint things. Finanza. Das ist nur noch die Monitor Allora, Georgia, io capire di dove avevi, fatto più di schene. Vai per tanti in Georgia non è vero. Ti dà fuori un po' perché. Molto che abbia poi io. Tu hai una volta, non c'è. So I guess everybody can hear me. I don't really need that. Is that okay? Yeah? Good. So first and foremost, thank you all for coming today. Obviously it's an honor for me coming all the way from London here to see like at least, you know, students are interested to hear what we have to say. And I will try to keep it as short as possible so you just get an overview of London School of Business and Finance. And then obviously if you have any questions, you can interact me, I don't mind. Cut me, ask, I will answer to you. Or if you want to wait till the end, then I will answer it. So, I mean, a little bit of, you know, our mission. I mean, it says that, you know, we are focusing on leadership, excellence, and success. It's actually, I would say that any business school will concentrate, you know, to have these three key points as, you know, mission. But moving a little bit further, we would describe, like you can read a little bit more about LSBF. LSBF, we actually started in 2003. So we are quite young school, only 10 years old, existing in the market. But actually, the gentleman that you can see there, he is the founder and chairman of London School of Business and Finance. His name is Aaron Ettingen. So he was someone that he had a vision of creating a business school where students were not getting only academic, I would say, expertise on business or finance subjects, but mainly to create practical programs that students could get a better knowledge, a depth knowledge, and obviously that can apply at the end of the day in the real work environment. So, as I mentioned before, we started LSBF in 2003, 10 years in the market. We have at the moment 5 campuses around the world, including 3 locations in the UK, London, Birmingham, Manchester, Toronto and Singapore, but also we do have our online platform called Interactive, which at the moment we have over 6,000 students study with us online. So we have moved to the next level in terms, you know, of education. Obviously, a lot of students like, you know, students like from Albania, you need visa to go and study abroad. Some of you, obviously, you can make it, it's easier, you meet all, you know, the requirements, but some students cannot go to the UK or another country. So obviously what we do, we offer the opportunity to study exactly the same program in your home country, but you can do it from your home, from your computer. So mainly regarding actually our locations, we are actually the top UK business school. Why is that? Mainly all the programs, except obviously of the facilities and the number of students,
We started in 2003 only with 2 students in 1 classroom, and today we have over 38,000 students across all the campuses. So within 10 years' time, we managed to make, our presence at an international level. Now, why actually we are considered top UK business school? The history here really, it's very simple. Instead of giving to the students the same programs year after year, what we've done, we took our programs and we tested them in the market. We did surveys with employers. We asked them, okay, when the student is finishing, what you are expecting from him or her, what do you want them to know? So they checked once, they said, oh, no, it doesn't work, too theoretical. We review our programs again and again and again. We did exactly the same procedure till we reached to a level that our programs today offer to the students very practical, hands-on knowledge to what they're going to face when they go to real work environment. Obviously, our success in the industry is noticeable. As you can see, there are several articles in the Times, also Guardian. Obviously, our work is noticeable by the press in the UK, and recently also we received the Queen's Award for Enterprise Excellence and Contribution in the UK economy. So definitely that gives a good, I would say, profile of our school to the news. Now, moving a little bit further regarding our academic partners, we work, except obviously of our teachers and our academic staff, we also contribute and we bring teachers from other universities to teach in our school and give to our students the ability to exchange academic knowledge. So in that case, we have a Grenoble Graduate Business School, which is one of the best European business schools at the moment. Some of the programs we offer in partnership with them, like MSc in Finance, it ranked 9th at the global level, one of the best MSc in Finance programs. We do have Bradford School of Management, Glyndor University, and then Auckland University of Central Lancashire. The other 2 colleges, LCCA, London College of Contemporary Arts, and St. Patrick's, are divisions of LSBF. Via LCCA, we do provide programs in arts, mainly including photography, design. So we are going a step further than the traditional programs. And then via St. Patrick's, we offer a lot of programs in software, cloud computing, engineering, IT, so forth and so on. And then Interactive is our brand for online programs. Moving a little bit further, you will see, I would say, the family of programs that we are offering except for business. You will see there are programs in law, tourism, management, and some of them that I also mentioned before. And obviously all this in combination is what we care the most. The future career of our students and what they can do next. Because in any university you go around the world, they're going to teach you business, they're going to teach you finance, they can teach you any program you like. But at the end of the day, when you go out there and you ask for a job, it's not written in books. You really need to understand, to have a very good practical understanding, and work in the classroom on real case studies, work like having experts from the industry, from companies, coming, talking to you, work with them, ask them questions, understand what they are looking for. That's the only way to understand what's happening. And this is what we are concentrating on. Further to that, here, I have put a list of some of our programs. As Petriti mentioned before, you have the option in the UK to start with programs like pre-university, which can be 2 years of
diploma, undergraduate, postgraduate studies, talking about bachelor, master degrees, but also we offer certificates, training, English, so forth and so on. Now, some, I would say, specific characteristics in terms actually of our school. I'm here pretty much saying the same thing. Our main focus is really to make students succeed in their future careers, but at the same time to create some leaders. Obviously, academic knowledge in combination with obviously your personalities. Isn't every of you are unique? You can offer something different in your employers or in the business you're gonna create by yourself. But obviously, you need the right school to support you all the way. And then some more information regarding some of our professional qualifications, which actually have made us a little bit unique in the market. These are some specific programs mainly focusing on students that they want to follow a career in accounting, finance, marketing, or management accounting. These programs, I don't know if you are familiar at all with the names ACCA, CIMA, CFA, CAM, are actually professional qualifications. It's not a degree, it's not like master's, it's not PhD, it's a qualification. What that means, it makes you specialist in a particular industry. In any auditing firm or tax firm that you're gonna go and ask for a job abroad, if you don't hold today an ACCA qualification, you will not get accepted. It's very simple. ACCA, obviously, it applies to an international environment because it's the international accounting standards. So for those that are really considering a career towards that way, definitely they should reconsider before they make their choice either to study a bachelor's or a master's just in plain accounting or finance. Another, actually, as I mentioned before, quite unique, I would say, point about LSBF is our online learning. We managed to deliver exactly the same programs on bachelor and master levels that our students study on campus around the world. We managed to bring it to their home. Many students at the moment, they are working, they are finishing their bachelor's degree and they say, I want to do a master's, I still want to study with LSBF. I cannot go to London, I cannot go to Toronto, I cannot go to Singapore. But how I can do it? Online. You have access to your personal platform with your login details. You have 24/7 support from academic staff, but also technical support. What that means? It's like how you use your Facebook account. I'm sure all of you have. There must be some exceptions if you don't have, but it's exactly the same thing. It works in the same way. You only, instead of going in a classroom, you study from home. If you have questions, you can email, you can call, you can chat with your tutors. You have also live videos. You have the opportunity to meet other students from around the world, study the same program, but you can meet them online. You don't have to go anywhere else. And then I have put together some actually of the organizations, companies that they have recruited, employed students from our school. As you can see, I'm sure with most of these names you're quite familiar, like Google, Procter & Gamble, Citi, UBS, Societe Generale, JP Morgan, as you can see, some very big name of investment banks, but also obviously they have retail branches as well, and also some other organizations, and are not the only ones. We have a network of approximately 400 plus companies around the world that we try to push our students through, bring them on board and have some recruiting and networking events, which actually I will give you an example a little bit further.
Exactly. These are like some of our alumni network events where we get the opportunity to have past students and new students get together, exchange opinions, exchange like profile of what they do, where they're working at the moment, and definitely help them. Something that we've done quite often is to bring big companies in-house, that means on campus, to speak with our students, to give them the ability to understand what they are looking from them, how they can prepare themselves, and definitely it's something that you can benefit from, coming to LSBF. Here actually I put together some information regarding some influential people that we worked with, like Tony Blair. I don't know if you're familiar with him at all, the ex-Prime Minister of the UK. He spoke actually to an interview in our school. He met like many of our students, so they had the ability to exchange opinions and views with him. And then for our students who study our fashion and design program, we created a conference for them with Laura Gucci. So they had the ability to meet her, ask questions, understand. At the moment, we have 4 of our students. 2 of them work for Gucci. Those are they finished the fashion and design program. And then 2 of them, one working for Louis Vuitton and another one for Christian Dior. So obviously, we try to bring our students closer and closer to the employers. And last but not least, we made friends. He is our royal patron, Prince Michael of Kent. He is actually fully supporting every action of LSBF. He is actually also funding the school with approximately over £2 million worth of scholarships every year, helping us to give like some scholarships to our students coming from abroad and obviously help their families as well. And that's pretty much it. Thank you very much. And I'm over to your questions. I hope I didn't take too much of your time. Repeat it to the viewer. Și mă găsesc. Ce o să che per giorno vuoi in anglish? Ce o să che per... Nu știu care o pyetje, nëse bëni me zotëri. Jo, tani nga dy pyetje të çan kriteret që pranohesh? Për të pranuar para universitar, ka bëj një përgjigje të përgjithshme për gjithë nivelet, për të pranuar para universitar. Duhet kesh marrë diplomë në shkollë të shashme, veçanërisht për këtë shkollë. Por ka kolegje që pranojnë dhe pa marrë. Kush është kriteri kryesor? Duhet kesh 16 deri 17 vjeç, duhet kesh vitin e dytë ose të parë shkollës mesme. Kurse për të dhënë shkollën duhet kesh marrë ekskluzivisht shkollën. Kriteri tjetër kush është? Kriteri tjetër është niveli I IELTS, ose thonë minimumi që është 5.5 gjithë. Kjo është kriteri dhe manë kurse thonë. Mase pasaj është gjithë nivel. Do t'jesh në zgjidh pandat, do t'jesh 6.5. Kjo është ekskluzivisht për gjithë nivelet. Është qeci e artë është motoremi në sajë. Kuptohet do kesh marrë që leve universitetet. Do kesh marrë në shërimisht universitetet. Por ama kemi dhe kolegi që nuk jesh në një dytë, për shembull të shkollës të universitetit, dhe të kalojmë të treni nuk është. Po, këtë informacione mund të bëjmë në çdo kohë. Se prandaj kemi marrë të shkollë, të shohim informacion që ne bëjmë update për dhe pyetje tjera të bëjmë. Urdhën. Për bursa për shkollën e Po,
Bursa front përmarrë çfarë kërkon ju? Je ke mbaroj shkollën e mesme? Jam aktualisht në vitin e dytë. Në vit të dytë? Po. Të shkollës mesme. Por nuk kam përlanë shkollën e fare. Për kolegje tjera po. Po tjetë do të kesh mbaruar maturën, që pranohet e ke shkollë. Të çoju, nëse ke specifike për të mbush japun për jo të shkollës. Edhe mos ma bezdisë, po kanë që kemi shkollë. Falë, kriterët për marrë bursë, cilat janë? Kriterët për të marrë bursë Për master. Për nivelin master. Për Se master, ka bursë për master. kriterët për të marrë, shiko, politika e bursave është kështu. Politika e bursave është një politikë që çdo organizatë, çdo universitet, çdo kompani merr me portën e saj. Kjo nuk shkruaj do flasim vetëm për bursat, pa politikën e vet dhe ofron bursat her pas here. Si, sa dhe çysh kjo vetë e punë. Ne vazhdimisht kemi dhënë bursa nga 25 deri në 30 deri në 40%. Por në rastin konkret, gjithë ka politika që ofron bursa. Por kriterët kush janë? Ja thash, notat mira në rekordet tuaja në shkollën, në universitetet, dhe i kosisht, edhe më gjoshme, a i rëmu. Kjo është, të mënë, dito më gjoshme. Por me stadion, ju nuk keni problema e jo, se nëse të e bërë. Me advanced English. Jeni nivel lartë. Krasim me mësërët e tjera, në kontakte i kamër jeni mirë. Se o kam tuar, kam në djerimi 300 ose 400 veta nga kolegit të. Ne, po ato jemi, Kemi tuar nga kolegit të. Yeah, of course. Yeah, please go ahead. We are like 6 students here. We come from the whole university. We are undergraduate students here. We are on the 4th year. I personally have been looking for a scholarship at your university, at your school. And I heard that the criteria there are for scholarship or to be an excellent student, which means that you have to have a 3.4 over 3.5 average. See, that is true. As I mentioned before, except like our royal partner that, let's say, he gives a part of, approximately 2 million, as I mentioned, on an annual basis to support the school and students. We have several other scholarship programs that we run. Yeah. Now, for us as a school, what we care the most, and if you see our scholarship application form, is okay, your academic excellence, like your credits from university or from the school, definitely matters, no doubt, because that it's a proof of what you've done in the previous year. And obviously we need to be fair with so many students that they apply. Now the reality though is that always we review the full actually folder, the full qualification of a student. I'm sorry. Yes, Are you looking for a job experience or two? Yes, 2 that years is also or matter. a 3 That's years when you start? exactly. That's why I'm saying we are looking the full portfolio. So when you submit like your documents, obviously part of what we're gonna look into is your grades. Okay, he did this in his university. However, at the moment, I have to give you a simple example. I have a student that he has some very decent grades, yeah? But what it attracted the scholarship committee the most to give him a scholarship, it was that he had a recommendation from one of his past employers that he did an internship there, and the employer explained how he hired the student. He said that he attended the presentation that the student did in the university, and he was so impressed that he offered him the placement straight away. For us, that shows that even if he is not an excellent student, he has something. He has something either spirit. Also, we always require students to write personal statement. There is where it gives you the ability to really express yourself and say why you think you deserve something, and why you think, okay, if I go and study finance or if I go and study accounting, I know why I want to study.
most of the students, they apply for a course, and if you read like their personal statements, sometimes it's really a disappointment because they don't explain why they want to study, where they want to go next. You need to set up short and long-term targets and try to achieve them, try to explain yourself. This is what it matters the most. Some students, they might be excellent in grades, but when they go to real work environment, they might not be good enough. But there are students with lower grades, but when they go to work environment, they are excellent. So we don't judge students only on grades. Obviously, it's something, as I'm repeating myself, that it counts, but it's not the only thing, to put it this way. Bachelor, fakultet ekonomisë dhe një nga kriteri që të aplikosh për master është që duhet kesh mbaruar bachelor. A mund të aplikojmë në t'jem në mes të vitit 3? Sigurisht që mund të aplikosh, ne kemi kolegje, ja thashtë që kesh mbaruar duke 280 kredite, duke kesh 5.5 ajerësit të pata, dhe jemi apsesë së shëtike të më tasë po nivello, së shëtike që ky student do më qasë për një kolegje dhe sigurisht që unë jasuguroj atë që ju të kemi në tretë. Kemi. Borda, 6.5. Borda? 5.5 apo 6.5? 5.5 Gati për vitin e dytë, shiko, gati për vitin e dytë, për të herë vitin 3 të bachelor. Jo, nga vitin 3 Ose për master. për master? A, për master do të jetë 6.5, është patjetër. Por, a mund të aplikoj? Sigurisht që sa Nga marrë vitin 3, në mes të vitin e 3 të halit e kom me njerë, ku duhet që ja bëhen? Po kuptoj? Në mes Po tjetër s'po kuptoj. Në mes të vitit 3, është afati i fundit deadline për të aplikuar, duhet si kriter që duhet kesh mbaruar bachelor. Tash të shpjegoj si procedohet për student që janë vit 3 për shembull. Ju konkretisht jeni ka student që janë vit 3. Dhe duhet të aplikojnë, por ti ke dy mungesa dokumentuar. Çfarë po? Vjen tek ne, aplikon dhe ne transformojmë ju. Pra ne shëroni jo. Tu shkon të letra. Por që do të thuash e bëj donë. Çfarë të sekond? Çfarë? Shumë studenti janë me pikpyetje. Organizatët që ne intelektualët që shkojnë për ju që ju rezervoni. Kjela vjen. Kjo që po thoni është unë jam në semestrin e 2 të vitit të 3 dhe në 8 orë mund të vazhdoj master jashtë. Jashtë, pa mbaruar universitetin. Sa mbyllë do të. Ju mund të vazhdoni vitin e 3 të universitetit, nëse jeni vitin e 2, me këto kondita. 280 kredita dhe 5.5 ajetës gjithë banga. Surdone. Pra, mbaron... Vitin e 3. Do të mbaroj vitin e 2. Pra, unë tani jam vit 3, supozojmë, edhe graduajmë në fund të këtij semestri. Unë nëse nuk kam bërë, nëse bëj tani aplikimin, sepse aplikimet e zëm se bëhen tani dhe unë s'e kam marrë akoma diplomën. Okej, pra mua më mungojnë këto dy dokumentat në aplikimin tim. Nëse unë vite juve, sipas kësaj rezervojmë një vend, unë i bie që të aplikoj në 2013 në punë shtator, do shkoj në fakultet. Kjo është ideja. Shikoj që të futesh në 2013 në universitet. Nuk e di, ai shpjegohet, ju do të keni mbaruar universitetin për master. Unë jam në vitin e fundit të fakultetit. Nëse e vitin e fundit të fakultetit, atëherë do të jepim shpjegimin që në vitin e fundit.